Unë e quen Bekim Bacoli, jem prenari kompanis HP Meat Service edhe prenari kompanis HP Glasfaser Ausbau GmbH. Kompania joni ushtron, e kemi një palet bukur gjon, të punve, në, si që po të të poja, ku kem të firma, edhe si që edhe emre i kompanis time, HP Meat Service, ne kemi pasës e kemi prioritet makinerit që japim me qira, që i vazojmë, makinerit ndryshme, fadrona, lifta, maqinat ndryshme, edhe ushtrojmë punë, bojmë rënime, montojmë bazenda, edhe këtë punën që kemi tash, që ushtrojmë tash të dy vite me Glasfaser. Këtu kemi punë për një 5-7 vite tashme, këtë sezonën tonë kemi kontrata që i punësoj dikon afër 60 punëtorve tonë, edhe kemi firma nën kontraktuese që punojnë për neve, firma ndryshme, e për këtyve firma vjen krejt, edhe për punëtorve të mi, jemi të kënë 99% shqiptarë. Këtë punë që e zotrojmë, atë që ushtrojmë neve, është realiteti jem, ose për prevojës, po thëmë, është begi punë e ndërlikume, punë me veshtërsi. Këta që i kom, edhe që i komponu dhe rritani me shqiptarë, jemi shumë robust, e bojnë punën hakikat, unë jem shumë i knaqëm. Edhe për këtë rast, kooperoj dhe bashkëpunoj me gjithë qef me shqiptarë. Po, kuptuat e pjesë, u konë konkurenca, kemi pas konkurencë begit mave, po falë referencave të unat mira për kushtimit të punës të unë që e realizojmë tash të 26 vite. Kemi pas fatë, në ka prije dhe fati pak, edhe e kemi fitu të nderin. Spari gjindme në qytetin e Vergesit, ku e shfrytëzoi rastin në këtë moment me falënderu dhe kryetarën e bashkësisë të Vergesit, zonja Marsi, që na ka përkra këtë projektin tonë që jemi të ushtruar shumë. Këtu neve jemi të punu për kompaninë e Vodafonit, jemi të i vu kablat e Glasfaza, si quinë ta. Pikrisht këtë rrugë, këtë projekt kemi të bëjmë me asfalt. Këtë moment kë ekip e bën prerjen e asfaltimit, largimin e asfaltimit, largimin e zhavorit, e kemi një thellësi që duhet me mbajt si thellësi afër 60 cm, ku vinë tubat e internetit, shtrohen ato tubat, i mbuloj me zall tim, 02 shquhet aja e produkti që kemi me vue, buan matjet e tokës, ngjeshjet e tokës, edhe vjen prap të asfaltimi finalizuar që shka kënë maherët. Ato në ka desht mi kry disa kurse, unë e personalisht edhe këta kryeponëtor tonë që kemi, para se me fillu në punisht ose në teren në këtë ras ku jemi, duhet më përkvedes për tabelet e siguris, të komunikacionit, shetë identifikuset punës që i japë mi. Unë e personalisht jep shumë rëndësi asaj pjese, edhe ju përmbajmë aty me regla. Jemi në varën pi kontaktet direkte me banorët, deri tani kemi kalu mirë, e kemi një gjutë për bashkë, është interesi reciprok, edhe këta e mirë presin këtë punën tonë, është një sen madhështorë, për të ardhmen kalujemi mirë. Tu jemi të ekipa e dytë që e ushtrojmë këtë punën e Glasfazës. Kje ekipe është specializume ku kemi kubza, si që imë të në Gjermani flaster, me flaster që përnojmë. Këto bëhet sigurimi i vendit punës, si gjithkun, largohen kubzat, shkarkohet materiali onash,
edhe vazhdohet procesi i montimit kablës Glasfaza me atë thellësinë që kemi koordinata si zakonisht me atë 60-ën që e përmban 60-65 edhe kthehen prapë kubzat që shkan kënë përpara. Para se mi largu kubzat, jemi të obliguar me bu një video, një gjyzim që shkan kënë më herët, për mos ketë ndonjë keshkuptim ose ndonjë ndryshim i montimit kubzat. Procesi si procesi punës me kubzat është pak më i lehtë, se këtu s'kemi të bëjmë me asfalt, kemi të bëjmë me prenje, me makineri të rona, me riciklimin e asfaltit në më vonë, këtu është një proces më i shpejtë e më profitabel për neve. Ne kemi përgjithësi çdo kryepuntor i ekipes, ai më së pari merr ngjyrimet, i merr çysh kanë ken, ai e pranon punën i pari, e kuptohet që edhe pasantë kontrollojnë, banorët, na kontrollon komuna, na kontrollon ke kompania që ne kam vënë punën, jemi në mbikëqyrje permanent, po në atë pjesë jemi të pagabushëm. Po, me gjithë shef, ndryshimi është, unë vje kesh me thona, ma na që ta njerëz jemi. Unë, si që të cega e kam natë, unë përshinë pëntorve kemi Kosovare, Shqiptarë, Shqipërise, po përkushtimi e mungon pak atë jetën eve, nuk jenë përkushtun, i lënë pak punë të nasë gja, pak i zhagitin, pak, se nuk është në pytje, më mështërët pytja shpesh edhe të pagesa. Një punëtor që nuk e donë punën, që se donë punën hakikat, pare nuk e bënë punëtor. Këtu e kanë pak e shojnë, se këtu nuk funksionë në nëryshe, e shojnë atë moralin e punës që duhet me punu, duhet me funksionu. Edhe duhet me funksionu si të neve të ekipet e tona, si që patë të neve i kemi ekipet pëtë dy personat të rinë gjasht në varët për punës, që shka kemi të ushtru, atë të me funksionu të gjashtit. Nuk bojnë, nuk gëzoj me bo me leju vetën me bolëshime, e ato atë met vedisohen këto e shohen që e këto po deshka pak ndryshe, po nëhet pak ndryshe, e të na pak e kemi këtë pjesë munges më sot nesër. Praktiken duhet me dasht. Shka të praktikojsh duhet me dasht me zemër, me ushtru me zemër, se teorinë e kryin gjithkon, e kryin Kosovën, Shqipërije, po praktika këtu do të më praktikue qysh e lyp e mi përkushtu shumë. Po përshëndetje, unë jam Gjeva Hiri, jam shqiptar nga Shqipëria si gjithë, nga Mirë Dita. Jam punëtor i bekimit, Pepe The Service. Po, ne nisim çdo ditë mëngjes, kafën e mëngjesit e pim tek firma, aty marrim planet e reja, edhe vazhdojmë çdo ditë në orën 7, jemi në vendin e punës. Punë në ka shku mirë përgjësi, i ka edhe ato vështirësit e veta dit me makinat që janë parkume këto, po kryesisht nuk kemi pas probleme. Makinerit i kemi gjitha treja, kemi mjaftu shumë makineri. Kohën ka rase që na penalizën me raste, po përgjësi mirë i kemi dalë. Punëtorët i kemi anë gjithë mirë, kolegët e kalem gjithë mirë, edhe me shefin gjithashtu. E kemi më atë për si shok edhe kjo nga ka dhenë shumë përparësi edhe në punë. Edhe pika kryesore është me kolegë, me punëtorët, me gjithë grupet bashkëpunimi. Ajo që nga ka bo që t'jemi sa më të fortë edhe kemi arrit tukë jemi edhe ma për para. Bashkëpunimi që kemi me grupet dhe me djemët e tjerë. Edhe ajo ka qenë një ndër pikat kryesore, kulminante. Për kundra, zi, ne gjithë shqiptarë, jemi gjithë shqiptarë, asë i loj problemi nuk kemi. Edhe është gjithë shqipë flasim, e kalim te për mirë, jemi dy vlezër gjithë, pa diskutim. Asë i loj problemi nuk kemi pas, asë në komunikim. Jemi me gjuhën jemi deri diku, kemi mësu, 2-3 persona din pak më tepërën, edhe shumë mirë. Janë të cilëshëm, të kuptushëm, kuptoj që funksionojmë me informacione, kemi i informojmë përpara për punimet, i trokasim derë, i pyesim, por kemi edhe urat, gjithçka i kemi pajisje të nevojshme për të ndihmuar qoftë kur kanë makina, qoftë me karroca që kanë njerëz smurë, por kemi të gjitha pajisjet dhe nuk kemi pas vështirësi në këtë pjesë. Po edhe pa diskutim të kuptueshëm edhe ne kemi sjellën këtë. Videot dhe filmimet për të po terrenin përpara, sepse si ka qenë puna,
edhe për ta treguar dhe demonstruar edhe mbrapa, sepse mundet me pas dikun ka probleme, ka dëmtime që kanë qenë të përparshme edhe mos në nej fatorojnë neve dhe bëjmë filmimet përpara, edhe pastaj kryesisht në punë t'i bëjmë më të mira, kuptohet, gjitha i ndrojmë përsa i përket cilësisë flastrat ose kockat, si themi ne, i ndrojmë, ku janë të thyme, ose asfaltet, ose pjesët dëmtume, duhet t'i filmojmë përpara, i filmojmë edhe kablët, që besoj i keni pasë e filmu, i filmojmë edhe ato dhe pastaj finalizimin prap, filmin prap që t'jetë, sepse ato depozitohen dhe gjitha kontrolohen këto. Po, kjo ne punem ditore, kryesisht, kur jemi me kocka, pravërsisht një grup, një kolonë, i kemi 60 metra, i kemi arrit, ta kuptojnë pa lodhje, sepse kryesoria është cilësia në punë, jo metra, se edhe Bekimi, si shef zipranar, ka thënë që kryesin kemi punat jetë mirë dhe sakt dhe me cilësi, jo metrat. Pas e kryqe edhe metrat, diskutarë, sepse jemi punëtor gjithë që nga 3, pajisi që gjithar që kemi 3 edhe hec puna. Edhe shkojmë me 60 metra në dit, 50, ka dit edhe ma tepër. Ne vazhdim si fillim me kablën në për asfaltet e rrugën, kryqësore pas e ato i bëjmë me termine në për banesa, bëjmë terminet edhe vjen një grup e dytë, edhe bëjmë banesa, daljet në për shpia. Po, kemi gjithë edhe këtu ka sa dush, ka edhe njerëz mirë, të prishëm, të respektushëm, kafe, një ambëlsin, po për shumë në rasteve, në shumë vend na kanë prit shumë mirë. Kryesisht kanë qenë një këpëc, edhe ne jemi mundu me respektu dhe me një ca ma korrekt edhe kjo ka qenë një që kemi gjithë atë të bashkëpunimin, ka që korrekësia, se normal, kuj banë venin, si të në edhe gjenë rëslekin.